Gjashtë persona mbetën të plagosu u katër prej të cilëve në gjëndje të rëndë, pas për së dy automjetëve në superstradën le shkoder. Aksidenti ndodhi rethorës djetë të së në dalje të qytetit të lejgjës, ku përfshin një automjet tip Ford me një foristrat si të shiet edhe nga pamjet, për ishte e for duke si dhe dëntimet të shumë të makinave, dërsa personat të plagosur u dërguan për ndim mjekësore në spitalin në rajonal të lejës, nga ku mësohet se ndodhen nën kujdesin e bluzave të barda, jashtë rezikot për jetën. Ndërko, policia e cila më bëriti me njëherë në vendin e njëjarjes, njësi e për zbardhje në shkacheve dhe rëthanave të këti aksidenti, që para prakisht me ndohë të ketë ndodhur nga ndërprejrë e arrugos nga automjeti tip fort.